Shikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëmje. Mirë se po takohemi në gjurmë këtu në Radio Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Falënderime pafund për gjithë ju që jeni pjesë e jona me anë të Telkos në kanalin 120 në Republikën e Kosovës. Gjithashtu, përshëndetje për zemër të përgjithë miqtë të cilët janë pjesë e faqes së Facebookut RTV Alpse dhe gjithashtu në kanalin zyrtar në YouTube RTV Alpse Official. Sonte e kam pak më lehtë sepse këtu e kam një mik shumë të dashur, një koleg dhe një emër të cilin ju shpesh e keni dëgjuar. Kur them ju, e kam fjalën për miqtë e Radio Televizionit Alpse dhe programit Gjurmët, sepse në mediet radiofuzive që unë kam përfaqësuar, ky ka qenë krahu im i djathtë, kur është burimi, kur është informacioni dhe kur është njoftimi i popullatës së komunës së Rauvecit me atë se çfarë realisht po ndodh. Ai me profesion është gazetar, ka të kryer shkollën e gazetarisë Faji Konica, ndërkohë që është edhe pjesë shumë e rëndësishme e komunës së Rauvecit si zyrtar për informim. Pak ditë më parë kam mbrojt temën Masters, në fakt diplomën Masters, titullën, gradën Masters, dhe si temë ka patur roli i rrjeteve sociale në marketingun e bizneseve. Një fush e pa eksploruar, të themi, jo vetëm në Rauvec, po edhe në mbar kam përshtypjen territorin e Kosovës. Zonja dhe zotrin, me mu dhe me ju bashk, Aziz Krasniq. Aziz, mirë se erdhe, mirë mbrëmë. Mirë se gjete, falimderit, jam shumë i respektuar që jam përballë jush. Unë të falimderoj shumë, me gjithë se ke qenë pak skeptik marë parasysh agendën tënde, por që u bë kysmet, më në fund pas tre javëve bashkë bisedime, shuqyr zgjedhjet kanë kry dhe mos thonë pas taj këta dy po zinë një qka, mos helbete po e formoj një parti në veti. Po nuk jemi, sa do që jemi kolegë, nuk e kemi në plan me formu apo me ideu një subjekt politik apo një lëvizje të themi. Formati Gjurmët, sonte me shqiptarët e mi të dashur, jam shumë i lumtur që të kam këtu dhe do dëgjojmë rrugtimin tënd, si dhe në çfarë të themi etapë është zhvilluar kjo rritje, qoftë arsimore, qoftë akademike jo. Tje më folë pak për Aziz Krasniqin nga fëmirie deri më sot. Faleminderit, më zëherë, po unë jam Aziz Krasniqi, jam i lindur dhe i rritur në fshatin Pastasel, për ndryshë shkollën e mesme të kom të kryme në Pastasel, një pjesë në Drenos, pastaj shkollën e mesme kom vazhdu në fshatin në Ratkas. 2004-2005 kom regjistruar fakultetin e gazetarisë në kolegjin privat Faji Konica, ndërsa 2016-2017 kom regjistru master në kolegjin AAB, sot një javë, unë veç kam diplomu, ashtu që është e cekë edhe ti, unë për tim të masterit kom zgjedh roli e rjetëve sociale në marketingun e biznesve, rast të dimi është unë në Rauvecit. Ashtu që është edhe kemi bisedu, unë në temin e masterit e kom planifiku gjithë që është diçka që ka të bëj me Rauvec. Por, du me ceka këtë pjesën tjetër që më prezentove si zyrtar për informim, unë që nga 2014 jam staff në administratën e komunës Rauvecit, për ndryshe, kam qenë shef i kabinetit në kohën e ish kryetarit komunës Idris Vehapi, pastaj kam kalu zyrtar për informim, në kodër të si zyrtar për informim, unë i kom edhe dy pozita tjera, jam zyrtar për qasë dokumente publike dhe zyrtar për menaxhimin e platformës e konsultimin publike. Janë përgjithsi bajgi serioze, edhe që mundohëna me kry në maksimum gjithë ato që kam është obligu nga ish kryetari dhe tani më kryetari aktual i komunës. Po besoj që punën cëllën jam i mandatum, jam duke kry me përpikmëri. Komunë Rauvecit është të dalë mirë së i përket transparencës dhe performancës, po për këtë pjesë në më falë. Pa tjetër që do diskutojmë, ndërkohë që respekt për ju dhe mysafyrin Milot Kryeziu, për shëndetje Milot, respekt për ty me Zahir dhe për zotriun Hazizin.
Albert Hasku, përndryshe një nga drejtorat e mi dhe një mik shumë, shumë i dashtu një jemi. Përshëndetje Albert, përshëndetje Rauvecalive të mi edhe gjithë qytetarve të komunës Rauvecit, sepse edhe gjurmët po transmitohet në krye qytetin e Rushit me këtë rast. Një milion falenderime drejtorit të Alpse-s, zotri Bashkim Hoti, për këtë dëshirë timen që studio mos të jetë në Prishtinë, po të jetë në Rauvec. Faleminderit nga zemra. Mirë, kur jemi tek, domethënë komuna e Rauvecit, në të themi, në gjithë Kosovën si e treta ka dalë në nivelin e performancës, ndërkohë që kur janë dikastere, të themi fushat të caktuara, ka pas edhe bindshëm vendet e para. Po kjo pjesë e informimit, sa është realisht e vështirë për ty, për me ardhë deri tek burimi, dhe domethënë në çfarë fazë zhvillohet ky, të themi, informacioni deri tek ty? Ekziston ndonjë staf, ke njerëz të cilët janë në terren, janë asistentët e vetë kryetarit të cilët vinë tek ty si zyrtar për informim? Si bëhet kjo? Sepse ti në Ish Radio, ku unë kam qenë, ke qenë shtylla, krahu im i djathtë dhe në një farë forme, më ke pajis me informacion në lidhje me atë se çfarë po ndodhë në komunën tonë, levizjet, aktivitetet e gjithë këto gjërat. Njëtën punë vazhdoj me bo edhe tash. Lajmët të përgatitin dhe njëftimet të publikohen, pasaj në vefoqe që shpërndohen në për media lokale dhe ato të nivellit qendror, përgatitin nga onë, po ka plot raste kur përgatitin dhe nga shefi kabinetit, është zyrtar për marrëdhënie me publikun, ka raste kur dhe zyrtarja tjera që janë aty përgatisin njëftimi, ose dhe lajme pasaj dërgojnë deri të unë nga një herë edhe e bujnë ndërhyrja aty pak më... Ripërponim, por pak raste kota atyta, sepse dhe zyrtarë tjerë që i përgatisin këto një farë mënyrë ja kanë marrë dorën, nuk po shumë problem, sepse tashti nuk përbohen lajmet, ka 2-3 faqe, maksimum 5-3 reshta, si të kalon 5-3 reshta, qytetarët nuk i lexojnë aty pjesën tjetër, që ata 5-3 tash është më vështirë është me shkru. Mm-hmm. Për fora ki pas hapsirë më shumë me shkru, se ki shkru kanë shkru më gjatë, tash janë të shkru më pak. Për ndryshë këtë pjesën tjetër në teren nuk dalë shumë, kryetari aktual me Ismail Latifi, konë një staf tjetër, stafi tjetër i shkojnë mrapa, i bojnë fotografit, mi dërgojnë, pas ta jone i përgatis lajmin bashkë me fotografi, është përndaj të kë në për radio, televizionit, si, në për portalet, pëse pas taj tash këto portalet janë shumë më atraktive dhe po lexojnë pak më shumë shkaku që po shpërndahen më shumë nëpër rrjetet sociale. Po. Tani si të themi si një magjistër kur është gazetaria në pyetje kam përshtypjen që vetë puna ta imponon me i përcjell këto portalet. Kemi aty prurje në kuptimin as jo në përmbajtjen, po në kuptimin se si formulohet një lajm, në kuptimin e shenjave të piksimit, në kuptimin e qës dhe qës, në kuptimin e ës e gjërat të tjera. Te pjesë dhe portalve, unë i përcjeli shumë, dhe, e kumë një farmjur obligim me i përcjeli, sepse ko plot raste, për shumë, ka pas raste që kom dërhmi dhe vetë, kur teksti ka pas të bëjmë një komunë tjetër, fotografia ku një komunës tonë. Po mirë, kjo ka ndodhe dhe edhe në arsimin tonë, kur për shembull prava e Eksul Kuqës ka darë në librat tonë me jo, bërbardën. Jo, kur unë e shkruja ti farë, kush administratorë asë një ati portali, e bon ndryshimin, po interesant, nuk jemi shumë falenderoz për staj. Nuk ta kësajnë ati më të thanë që falendere që nga këna po këtë gabim, ose, sepse problemi është që shqytetarët kur e kanë po atë lajmë, edhe kur kanë po fotografia, tjetër ku në lajmë e tjetër qka, edhe ka pas rrasë që edhe vetëm kanë shru qka po ndodhë me kështu ati, kur e bon të këto ati, kur u bon kjo lajmë, nuk. Edhe unë e duna me komuniku pas lajmë qytetarët, se realisht kjo është gabim, po për tolet jenë bon aqë shumë, se është problemi për cilë dhe kretë. Për vetë unë i për cilë disa pej për tolet që mendoj që janë ma serios, ko pej ative që nuk hi asmi ledzu se e shofë që nuk është për tala, jo është veç për klikimi, ku diju në interesit të tina ka janë, ko për tole që janë shumë serioze, për shdo tim të shrujnë, më shrujnë musë, më shrujnë e zyrtarëve tjertë janë kabinetit kryetarit të komunës, edhe po besoj që na në media jemi si komunë përfarsune mirë, nuk kemi në i sanë që duhet me intervenu në diqka
në kuptimin e butë të fjalis, jo me intervenu me thanë, bënë kështo se bënë ashto lajmin. Lajmi përbohat, por nga njëherë publikimit të përbohat jo në... Jo në mënyrë adekuatë, jo. Mirë pikrisht... Te pjesa e pyti, e këto presje, e këto fargjona, janë disa portale që kanë edhe lektorë, por kohë dhe asishtë që... Me hi me ledzu, s'kisha me ledzu. Teknologjia këtë na mundëson të pakten. Po. Përshëndetje për gjithë stafin e Rëtvalp Sesi dhe përshëndes ty nderu me Zahir dhe mësafyrin tuaj Haziz Krasniqin. Fatmir Morina, falemderit, zoti Fatmir. Gjithmonë knaci kur na shkruan. Gjithashtu e përshëndesim edhe Rezartën në Linz të Austrisë. Falemderit që jeni bashkë me ne. Do ndaloj pikrisht të qasje e dokumenteve. Po. Tani, ne si popull, po flas, dhe më dhe në emër të qytetarit, se i cili kishim pas dëshirë ta kemi atë, të themi, luksin, ose të drejten për me pas qasje në atë dokumentacion. Më folë pak për këtë fush, po. Se është edhe aktuale, po është edhe rëndësishme për auditorin. Si bëhet kjo po. Pun dhe sa realisht qytetari ka qasje në atë dokument për mu bind nëse gjithë shka është mirë, nëse grantet shkojnë mirë, apo gjërat të tida që kanë të bëjnë me administratën publikë. Po, ndërrum, unë me vendim kryetarë të jam e zyrtar për qasë dokumente publike. Dhe vitin që shkoj, Komuna Rovesi ka pas vetë veç 14 kërkesa për qasë dokumente publike, të gjitha kërkesa jemi përgjigjur në mënyrë pozitive. Ka pas raste që aq shumë janë kërku dokumenta kryesisht për juriqeve, ma pak për qytetarve, individve, kështu që i qunë, është të përcaktuar edhe me ligj. Ka pas raste kur aq shumë dokumenta janë kërku, nuk kena mujtë mja dërgu me e-mail. Unë të regullu me kja puna, që shumë mush mja dërgu me e-mail, mush edhe me USB ose me CD ose vjen i merk të printume. Disë raste, i kemi printu dhe i nërë i kënë marë. Po mendoj që edhe vlerësimet që në mojnë, pikër e shpër, kërkes për qasën dokumente publike, i kemi të jetë pozitivë, do manë me përshindë jemi 100%. Por, qëtëtarë të kërësë... Më falë, të kjo pjesë, arsyeja një oje që, apo një individ, mosbesim, dëshim... Jo, oje që të kërësisht bojnë kërkesa për qasën dokumente publike të zyra prokurimit, edhe kryesisht të drejtëria finance. Ko kërkesa që janë për një me interesante që bëhen, u ko kërkesa që janë provokative. Shumë, ko kërkesa që ka të bëjmë me një raport financiar, kurse na me ligje që janë fuqi, e kemi të obligun mi publiku raportet mujore, 3 mujore, 6 mujore, 9 mujore dhe vjetore. Nëmën, ajo është në dhe faqe. Edhe ata, unë jam i sigur që hinë dhe e shohen. Nështë edhe ledzojnë krejtë në detaje, por a i thëtë më më siguru. Edhe unë e marë kërkesën, e trajtoj si ku gjdo kërkes tjetër, edhe veç e marë linkun, edhe dokumentin, një bashkërëngjes dhe ja bërgoj. Në fillim më shdo shumë interesant ati pse, por kur në është me mënu pak ma thejli, bjen që kjo një farë provokimi i vogël që apo këthem përgjigje, apo se me ligjë nëse nuk i këthesh përgjigje, hinë obligimi ligjore. Më në më shku me të prasin në gjykot, dhe në procedurat tjera që nësë institucion, si komunë që 7 vjetë që në punoj aty, nuk kemi pas asë një rast, asë vetëmi një rast që i kemi këtyr negativ. Do manë, qdo qytetarë që ka bo kërkes në Komunë në Ravesë, për qëfar do dokumenti, ka marë përgjigje pozitive dhe ka marë dokumentin. Qoftë njërë fizike, qoftë që në kryesisht janë dokumente që i këthejmë njërë elektronikë. Pa. Në orë në veç edhe pak të kjo pjesë, për të mëna qytetarë të kanë drejt me bo qasë në dokumenta publike edhe si dokument fizik, një elektronike, por mund edhe të unë marë të zyrtarë për qasë dokumenta publike me të regu që ka po kërkon. E kuptoj që ka po kërkon edhe e këtaj përgjigje. Pikrisht të qytetari kisha dasht mundal tani... Letë më falin, shqiptarët e mi të dashur, ndoshta nuk është fjallë adekuate, sa janë të eduku mirë, po sa janë vedisum në lidhje me këtë të drejtë për ta kërkuar, sa janë të kyqyr? Po, në befaqen që një familje më në gjaj unë edhe dy IT që i kemi në Komunë Ravesë, në shumë edhe sa njerës po hinë për vizitu. Rekojnë tojnë. Po, edhe të regonë sakt të cila link për shkojnë me vizitu më shumë.
ka plot shikime që kanë të bëjnë tek zyra për qasë dokumente publike që përfaqëson në mënyrë e shosë saj. Nuk janë që nuk është mënyrë që nuk janë të informuar. Po pse nuk bojnë, nuk e di, ndoshta edhe se thash edhe më herët kryesisht kërkesat janë për raporte financiare edhe tek që kanë bën kontratat për projekte. Deri në 2017-18 komuna nuk i kanë publikuar pothuajse krejt kontratat që kanë bën me prokurimin. Tash e kemi se cilën kontratë që nënshkruan zyra prokurimit e kanë publikuar e kanë obligim me ligj raportet financiare të publikuar të gjitha raportet. Kush don? Çka don? Mund me himë lexu. Nëse dikush dyshon diçka, nuk ka nevojë me prit 6 muajsh ndërsa të publikohet raporti se ka mujorin. E ka vegzën në kodrat të befaqjes komunës, është vegza financave, e ka pjesën kur në raportet mujore, raportet periodike dhe raportet vjetore. Çfarë do raporti që kërkon e ka atë. Si rezultat i publikimit të gjitha aktive dokumentave na po dalim mirë me transparencë dhe performancë. Edhe transparenca, performanca që na si institucion i kemi rezultate të tjera që punojnë, nuk janë veçanë. Ja këto të kemi parasysh edhe të qasë dokumente publike, edhe publikimet me faqe, pa mbështetjen e të parë të komunës, kryetarit. Rezultate të tjera nuk në farë mënyrë nuk mund më shkuni 100%. Na jemi në vijë secili e din punën veç çamë vonë. Pa. Nështë më herët nuk kanë shku fix që duhet, mirë po kemi njësë një farmënyrë që përshuaj në pak ma thjesht një amartë dorën këse farpunët dhe realisht unë si zyrtar nuk e kom plan monal, ati pse nuk e kom plan monal, sepse ata që mua më kanë besu këtë pozit, nuk e kanë nërvan asata monal, kur ata s'nore, s'nore asat. Pa. Edhe njëherë po e përshëndesim Ilotin, thotë nëse ka mundësi një pyetje për mysafirin sa i japin hapësirë marketingut bizneset në Rauvec dhe a kanë mjaftueshëm në stafin e tyre zyrtar të kualifikuar për këtë lëmim. Milot Kryeziu, falënderit i nderuar, të përshëndes shumë, një pyetje shumë e mirë të cilën pyetje edhe do e elaborojmë në pjesën e dytë pas blokut publicitar. Mihja jon Valerina Magjara i thot përshëndetje, cilat janë hapet që duhet ndjekur unë në një rrjet social në mënyrë që ta bëj me më shumë ndjekës faqen e biznesit. Edhe kjo një super pyetje, falenderit shumë, po që dhe më thënë për këtë rolin e rrjeteve sociale në marketingun e bizneseve, do e kapim në pjesën e dytë, sepse pjesa e parë ka shumë, dhe më thënë për të elaboruar dhe ka të bëj me pikrisht neve, qytetarët, e komunës Rauvecit dhe pikrisht çfarë po ndodh realisht dhe si po funksionojnë gjanat në shtëpi, në shtëpinë e Zotit, me thonë, në komunën tonë të dashur. E përmende kryetarin disa herë dhe më bëri përshtypje kjo, edhe më thënë, i Zoti i shtëpisë nuk ka ndërmend mundal, po edhe unë anën tjetër nuk kam ndërmend. Mirë po, kjo harmonie mes kryetarit dhe te konkretisht po edhe gjithë stafit që jeni zyrtar për media dhe dikasteri drejtorive të tjera, unë e di që Zot Ismail Latifi është jashtëzakonisht social. Po social, do më dhënë, me qytetarët, po si është brenda për brenda komunës? Ka gjelozi, ka inate aty? Me gjithë kjo pytje është pak nështë e koklavitur për të përgjigjur? Jo, por që, nuk e kom problem për mjërë si përgjigjur. Si është kjo harmonie? Si kam përshtypjen që edhe këtu po politizojnë gjana, a ti me LDK, s'ki qasje me mu, s'ki shansa me pikafe me mu, ose me bë një laf, ose me dhez një cigara apo një qaj. Më folë pak për këtë, jam shumë kurios. Jo, realisht nuk e kom problemi përgjegjë se të lësë e pyytje, realisht raporti jam me kryetarën e zyrtarë tjerë, zyrës kryetarës edhe vetë jam zyrtarë i se zyrë për informim është kodrë zyrës zyrtarët. Realisht me kryetarën Ismail Latifi raporti kom nivel të mira. Ka hapsirë për përmisime, për nuk do më thanë që ka nevoj shumë. Realisht për çdo sanë unë duna me duna më konsultu. Qoftë edhe sanën më të vogël. A dim se sa i duhet më keni informuar për çfarë? Patjetër. Unë tregova një zyrtar për çast dokumente publike, unë duna më raportu
për 3 muaj, 6 muaj, 9 muaj edhe vjetorin së kërkesa për gjallë dokumenta publike, sepse unë e di që a i shkojnë për takimi edhe ka të bëjmë e ndërkomtarë, nështë edhe me oje që aty që ka njëherë këshyrin gjithë jush me nëzanë kryetorin keqë. Edhe unë e gjdo ku, kur do që a i kërkon, unë e jetë dokumentoj që ka unë e komponu në këtë pikë. Sin dokumente për qasë dokumente publike, si pjesën e informimit, publikimin e lajmëve, njoftimve, edhe raportëve kryesisht financiare dhe këto pjesën tjetër që publikojnë IT-ja që ka të bëjë me prokurimin. Realisht me mua sillet mirë, nuk kom në sanë. Unë, se për të ndërprerë fjalën, unë e thash, kur është të qenit social me qytetarët, ai është definitivisht për notën, më falni, për notën 10, pak të në kjo është mendimi im, po që nuk e di aty, dhe më dhe në komunë si është me punëtorët e ti, po me punëtorët të cilët nuk i përkasin subjektit ti. Këtu dashta pak me marë informacion. Nuk ka dalime. Nuk ka dalime. Jo, nuk ka dalime. Aferim kryetari dashtun, ashtu duhet pra, mi trajtu si njerës, pas taj si AK, PDK, LDK, VVE. Do me plëcu edhe pak, që shkom punuone në kohën e shkrytarit, jem të punu edhe në kohën e kryetarit. Realisht, kom dëgju zyrtarë aty që kanë thanë së kom dash me punu në kohën kërë u konë i drezvabe tash me ty për du me punu, ja unë e kom punu atë e du me punu atash. Edhe në sone nuk punoj shumë letër shkja punë. Vrejtjet janë, komisionit disiplinore, vazhdojnë të procedurët jërë, mirë po unë nuk kom ndryshu asë një sanë dhe nuk kom plan me ndryshu. Du me plëcu pak kësa të pjesa e prapë do më këtu të kërkesa për qasë dokumente publike, qëto qëtetarë ka drejt me po kërkesë për qasë dokumente publike. Si institucion, nuk kemi dokumentet të klasifikume, që nuk janë për publike. Në manë, qëka da? Kështë da? Kur da? E kemi kohën në moment që e pranon kërkesën, e ki 7 ditë, nëse kërkohën shumë dokumente, e ki edhe 8 ditë tjera. Mas 8 ditë, mas ka sopi bjen 15 dite, nëse ti nuk e këtën përgjigjen, i në obligime ligjore. Por, ka plot rase kërë këtën mërë në ditës. Mërë në ditës. Kjo i bjenë që gjdo zyrtarë, kërë shkonë që të me përnu, din që duhet me shumë me përnu. Pa tjetër. Spo duhet ashtë i me adhan vetit fartë, që me tanë ato farë meritet, por nuk du mjë ikë edhe meritve që i ka kryetarja. Për punën time. Falemderit Veli, përshëndet shumë, Veli Gashi, kolega jytë, e përshëndesim, një natë mirë. Mirë, tani pëndaloj pak, ke qenë shef i kabinetit i profesor Vehapit atër kura i. Sa është, të themi, sa është e fështirë të jesh krahu i djathti i të parit komunës? Mësi ke Velia i fundit. Po, tani, unë inspirojë. Velit, përshëndes, përndryshë sheti i kabinetit kryetarit Smail Atifi. Ja di hadhin Velijës. Ja din hadhin, edhe unë ja di hadhin Velijës. Edhe, po besoj që është të bo një punë të mirë dhe Velia. Unë për 4 vjetë kom qenë, më kanë thënë që jam kroj gjati i shkrytarit komunës. Është një privilegjë me punu një profesor doktor shkjense. Privilegjë është me punu edhe me kryetarën aktual në të komunës, njërë që ka japë shumë. Pa. Dhe unë nuk kom su shumë. Pej i drejtë vëhapit kom su shumë. Tash ku jam... Një farë forme edhe je rritë profesionalisht e këprofesionalisht. Qëto dhe është ta medalë. Shumë sana që i kom su peti. Dhe nuk do më hanë që nuk pëmësoj edhe tash, të një listat të tonë edhe mësën. Por shumë sa në kom su për tina, ka pas rast, kur edhe vetë i këmë thonë që ose shumë bradi, këtë pjesë bënë kështu ose bënë ashtu dhe po e citoj kështut, më kanë në tardë në kanë më të ndashtë. Mësënal, kuptoj krejtë. Edhe po e shashtë të ashtë i këmë hinë shumë në punë. Vanë presionin di me menagju, sepse si dish me menagju presionin, të sanë janë në regullë. Nëse zdemi më në gjurë presionin, asë një punë së mëshme kry, ose mëshme kry, për kretë i kry gjysa. Vendasi ynë, shkrimtari mrekullueshëm në Norvegji, Hysen Berisha, përshëndetje Raovecit, përshëndetje dëgjuesve, pas këtyre zgjedhjeve që shkuan,
do të orientohen edhe zgjedhjet komunale. Nëse ndron partia, a do të thotë se do të ndrohen edhe gjithë klasa punëtore në kuvendin e komunës së Rauvecit. Sa pyetje e mirë kjo. Por që i ftuari im sonte s'ka të bëjë me partit politike. Ai është zyrtar për informim dhe nuk përfaqëson subjekte politike, përfaqëson komunën e Rauvecit kur është zyra për informim. A e thash mirë, ju përgjigja po, mirë unë, mirë, pëtëcen? Po, realisht unë jam shërbës civile dhe një familjë e neve na... Jo që në ndalohet, por nuk është mirë më marë fart me... Ose me bëndë dhe politikë për mëna institucionet. Mm-hmm. Kokë është e bëndë politikën, jenë të vënunë ata që e bëndë politikën, na neve në mbjetet vesh me punu. Po. Edhe me arsitu rogën që e morë. Përshëndetje Vlora, faleminderit shumë Dritan Reva i miku tem dashtun andej dhe gjithë flonjatët dhe polifonin e përshëndet shumë. Qëndrojmë edhe pak të komuna jon, ti si zyrtari inform, për informim kam përshtypjen që edhe e ke atë të themi situatën në kontrol kër është Covid-i. Në qëfar gjendje jemi tani? Kemi shumë të infektuar? Si është situatën? Me statistikat nuk i kom, por që imunizimi i sotës me pandemin Covid është imunizuar shumë mirë është, ndaj të infektuar ko, por ekipet mjekësore janë të kryer punën e vetë. Sigurisht edhe shtabi emergjent që është i formuar nga kryetari i komunës, është i kryer punën e vet, po besoj që është i kryer mirë. Informacionet kryesisht i ka detyria e shëndetësisë, mase që më shumë po janë në kontakt me ÇKMF-n edhe me institutin në Prishtinë. Po mendoj që puna është i kryer nga të gjithë zyrtarët fiks ashtu qysh edhe janë të mënunë, se cili propozitën e vetë. Nga informacionet e fundit, të pak të nunë që i kam, komuna e Rauvecit është nga ato komuna që më mirë i kanë punët, kur është pandemija. Të pak të nunë këtë informacionet. Pej fillimit. Pej fillimit, një fazë, pa të në fillu me dalë shifrat më dhoja, mirë, po, si do ata është... Në kontrol. Po, në kontrol. Po. Ke pasur angazhime pak më shumë, do me thënë, para dhe pasë zgjedhjeve, atë të themi presionin, kur është informacioni, kur është përcjedhja, kur është përpilimi, lajmit? Jo, nuk më pasë. Sepse përmende pak qaste më heret, kur dita menagjosh stresin, do me thënë presionin, edhe pun t'i ke më letë për t'u balafaquar me vështirësit. Jo, nuk më pas asë një loj presioni, pun ka në rrjev sakt që ashtu qysh e kom pas edhe planin e punës. Alesho nuk kom një plan punës që ma aprovan edhe kryetarit, edhe për mesit i planit punës unë e kry pun t'i mija. Pa, mirë. Për sëri, Bacician po thot ju lumt, falemderit shumë. Thot ju përshëndes nga Kanada, Fitora jeni shumë të mirë, bravo Rauveci jem, falemderit Fitora, bravo edhe mërgatës tonë gjithandej që është në 4 anët e globit e shpëndarë dhe jam shumë i lumtur që jeni të knaqër të paktën të themi me prurjet nga Radio Televizioni Alpse. Miqtë mi të dashur, tani është koha kur unë duhet me falenderu bizneset të cilat i kanë besuar Alpse S produktin e tyre dhe si e them unë edhe sonte po e them të njëjtën, hajde të rritemi bashkarisht, biznesi juaj po edhe ne si televizion duke mbështetur njëri tjetrin sepse për të realizuar një produkt duhen edhe mjetet financiare, apo jo ne nuk kërkojmë lëmosh, po ne kërkojmë përkrahje, kërkojmë mbështetje dhe duke mbështetur njëri tjetrin edhe suksesin e kemi të garantu. Pas blokut publicitar do flasim pak më tepër për rrjetet sociale, në komunën tonë kishim edhe disa pyetje bombastike, unë i kam të ruajtur këto pyetje, qoftë nga Valerina, po qoftë edhe nga Miloti, të cilin edhe njëherë përshëndes, dhe kthehemi pas pak.
New Prishtina Residence. New Prishtina Residence. Bëj zgjedhjen e duhur për të ardhmen e familjes dhe përjeto siguri, rehati brenda ritmit dinamik të qytetit. Lagja më e re dhe më e afërt nga Prishtina, vendosur në tokë me pronësi të përhershme, 6 tipe të ndryshme të shtëpive me arkitekturë moderne e funksionale, rrethuar nga hapësira të gjëra dhe rekreative. Shtëpit janë me materiale bashkohore nga prodhues më të njohur të fushave përkatëse, dysheme e parket, ngrohje, ftohje, termopomp, sistem eficient e komod, izolime termike në fasada e kulme me koeficient U.2 W metër katror, dritare PVC antracid me 3 xhama. Eksploro të gjitha mundësit që Priam Village i ofron. Shtëpi në tokë me pronësi të përhershme, 4 kilometra afërsi nga Prishtina, stil i mbyllur, banimi me siguri 24/7. Projekti i shtëpive është unik në rajon pasi që ka respektuar në përpikmëri orientimin e shtëpive me djellosje e izolim për dhomat e ndejes, gatimit, fjetjes. New Prishtina Resident. Kontakt www.new.biz. Në dispozicionin tuaj numrat e telefonit Kosovë plus 383-49-888-872, Skandinavi plus 46-707-833-372. New Prishtina Residence. Dreams come true. Aty ku ëndrat bëhen realitet. Gëtimet të juaja fillojnë për mes nesh, vetura ekonomike dhe vozitje e sigurt, që nga qasti zbritjes direkt në vetur. Share Express ju mundëson tërheqen dhe këtimin e veturës në aeroport. Rentakar Share Express ofron mundësin e zgjedhjes e veturës, duke filluar nga ato ekonomike deri tek ato luksoze. Gjithashtu ne kemi një infrastruktur të shkëlqyer e cila bazohet në një shërbim 24 orë në ditë. Urdhëroni tek Share Express, bëj maksimumin të ofrojmë klientëve tanë shërbimin më të mirë dhe të plotësojmë nevojat e tyre. Me të marrë me qera një makinë, ndihma 24 orë dhe 7 ditë në anë të rrugës është ofruar gjithashtu, që do të thotë në rast të ndonjë problemi teknik të makinës, juve do ju ofrohet ndihmë. Shpenzimet e këtij shërbimi tashmë janë fillimisht të përfshira në çmimin e qiras. Në çdo kohë Share Express është në shërbimin e klientëve. Gjendemi në aeroportin e Shkupit. Kontaktoni Bashkim Hoti në numrin e telefonit 0046 707 833 372 dhe në Facebook Share Express Skandinavi. Teleshikues të dashur, por i kthehemi në pjesën e dytë të bashkëbisedimit tonë, i ftuari sonte magjistër Haziz Krasniqi, përndryshe zyrtar për informim, me cilin pjesën e parë e diskutuam në lidhje me funksionimin të themi të procesit të punës pikrisht në kuvendin komunal dhe tek ky dikaster të themi zyra për informim si funksionon dhe në çfarë mënyrë. Ndërkohë që tani, para se të shkojmë tek, të themi, tema kyqe, të cilën ne do e diskutojmë, një pyetje jashtë atë temës. Haziz, ne jemi, do më thënë, një medium që përfaqëson Mërgatën, do më thënë, jemi zëri i Mërgatës, ndërkohë që edhe ti ke pak përvoj, të themi, kur është kjo buk e hidhur e gurbetit. Më fol pak për këtë përvojë tane, ku shkove, pse shkove, sa nejte, që shkallove, pse u ktheve, se të pat janë ata djemë të dashur miq,
që e lën një jetë jo luksoze ndoshta, po një jetë që ka tanat mira me ardhë, me kontribu Kosovës, po mbi gjitha Raovecit. E tha ti bukë hidhën, që të bukën e hidhën nuk mujta me përballu dhe u ktheva. Po unë kam shumë studiu në Austri, Salzburg, në vitin 2019. Kam jetu për rreth 2 vjet në Salzburg, pak para se mi fillu studimet e masterit në Austri, unë jam këtu në Kosovë. Familjen kam, një pjesë e kam në Gjermani, një pjesë e kam në Zitër. Kur kam vendosur më kthy, njëri prej familjarëve të mi, vllavi i madh i imi, thike, më pas than kështu. Që kemi hek disa timi prun këtu, tash po kthehesh. Por nuk jam peshpon asnjë traçë më kthy. Mirë, po kthimi i yt nuk ka qenë kot, hajt po kthehem, po ka qenë një lloj kauze, domethënë. Po, unë jam kam qenë interesuar vazhdimisht me kontribuën në vendin tan. Mhm. Mendoj në Kosovë, veçanti në Raovec. Pastaj anë santjetë që du me përmend është që e thashë familjen e kom jashtë, në Kosovë jetoj me gru, me nonë, me gru edhe dy vajza. Nona është rreth 80 vjet. Jam shumë i lumtur që jam tash në këtë mosh afër nonës ta. Edhe është edhe kontributin tjetër që ja për institucionin ku unë punoj. Edhe njerëz që kanë nevojë për një këshill qoftë më e vogla pe onës ta. Po. E kam provu gërbetin e di që është i rond. Është bag i rond. Për mua ka qenë ekstrem i rond, jo që s'kam ujtë me gjithë vetën, por nuk më ka jetu. Kom jetu në vandën më të mirë në Austri, po mendimin tamë, Salzburg është qytet shumë i mirë, më ka ofru shumë kushte, e kom po që ka është Evropa. Kur nëna me mëndu qysh kanë avancu ata atje, unë e mëndu në këto me përnu qysh ata kanë përnu atje. Kur është Salzburg, a i mund mi pas gjitha këqie, po Alpe që i ka rreth e rreth, ka një pejsaj të mrekulueshëm. Êshtë shumë vande mjë. Vjen era orbit, aty thonë. Jo qymyr, si këtu në Republikën tonë të dashur. Mirë, tani jemi tek pjesët të cilën do e diskutojmë, përshkojmë me pyetjen e Miloti, që mos t'i lem, dhe më thënë, anësh, sa i japin hapsir marketingut bizneset në Raovec dhe a kanë mjaftueshëm në stafin e tyre zyrtar të kualifikuar për këtë lëmi. Unë e thashe edhe në hapje të programi, ti e ke mbroj temën, do më thënë e magistraturës, pikrisht je marë me këtë studim, me këto hullumtime, ke dalë në teren, ke bisedu, do më thënë, me biznese, me përfaqësues të bizneseve, me menaxher, me drejtues, pronare, këto lloj gjëra. Gjatë fazës përgatitjes temës masterit, unë kom pasur edhe një pyetësor, i kom pyet menaxherët e biznesit, qytetarët, në përfundim kom marrë që ka biznes në komunën Raovecit që kanë njerëz adekuat për menaxhimin e rrjeteve sociale, kryesisht Facebookun, Instagramin, edhe tashkove të fundit TikTok-u, po unë nuk jam marrë shumë këtë pjesë në TikTok-u, se nuk më ka hinë punë. Si rezultat i kretë këtive pyetësorëve që i kom bo, ka dalë që bizneset në komunë të Raovecit, që nuk janë pak, kanë mungesë stafit. Kanë mungesë stafit. Përjashtu 5-6 biznese që janë të forta ekonomikisht dhe mujnë me pas thjesht me pagu personin të veçantë mi akry kretë këtë farpunë. Kumë të Raovecit, ka plot raste kër njerët që kanë biznese nuk kanë fanpage. Duan reklamimin e biznesit vetë e bojnë për mes Facebookut privat. E që kryesisht tekstet që i shkujnë, në fëmija. Në një farmënyre janë nën moshën 18 vjeqare. Kryesisht janë nën moshën 18 vjeqare që e menaxhojnë një farmënyre rrjetet sociale. Njona për rekomandimeve që e kom po ma të arsyeshme me përmend këto është që bizneset duhet me punu shumë në avancimin e fanpage-ve të veta. Qofshë në rrjetet sociale, Facebook, qofshë në rrjetet sociale tja, por kryesisht Facebooku. Sepse tek hullumtimin del që 93% e biznesve në komunë të Raovec e përdorin rrjetet sociale. Por nuk e përdorin që është duhet. Po, sepse duhet ta elaboroj pak më gjërësisht, do me thënë, në
të themi pyetjen, sepse kjo pyetje e Emilotit ishte e ndarë në dy pjesë, ka mungesë të stafit të kualifikuar, ndërkohë që pjesa e parë sa i japin hapësirë marketingut bizneset, unë e kisha formulu, sa janë përfaqësuar realisht, me gjithë se ti e përmende hiq 5-6 biznese, të tjerët lënë vend për dëshiruar. Kjo pjesa është nga që nuk janë të vetëdijshëm për të themi këtë epokë të teknologjisë dhe për këtë të themi impakt që ka rrjeti social në suksesin e biznesit e tyre, apo pikrisht kjo ana ekonomike duke mos pas mundësi për ta paguar një njeri të veçantë dhe kjo është edhe ky përfaqësimi në faqet personale, pa fanpage, cila është përgjigje? Hulumtimi të i ka dhënë rezultatet del që bizneset hezitojnë me pagu njerës, edhe pse kanë parë. Kanë parë, po hezitojnë se mënohen me kry vetë. Unë e thashtë dhe më herë që menageri i një x biznesi mënohet me kry kretë fundë. Njoni për rekomandimve të mija është se menagerët me i trajnu stafin, ose me marë njerës që njojnë mirë këtë lemi. Vilen Raves ne kena 2-3 persona që nuk pi përmendim me emna janë superior në punën e marketingut në rrjetet sociale. Janë superior, kryjnë punë jo veç Kosovë, po dhe jashtë Kosovës. Por, këto në Raves nuk e di pse hezitojnë, me të pakten me mojt një trajnim dvogët një zyrtarit dvet që ka të punësu më të, me ja kryjnë që të punën e rrjetet sociale, por, ko biznese që ju mungojnë edhe zërtarët për mardhënë me publikën. Edhe kjo është mangësi. Pa. Cilat janë hapët që duhet ndjekur unë në një rjetë social në mënyrë që të bëj me më shumë ndjekës faqen e biznesit? Kjo ishte pyetje e Valerinës. Ka ndo një marifet i veçantë për me mësu, ka ndo një trajnime dhe kjo puna? Po, mo në trajnime, në të trajnime sakt i mësojsh qka qyshe dhe kur duhet. Sepse, duhet me pas qartë, nëse do me bo një reklam të një produkti, duhet me ditë dhe kur me qetat reklam. Në qetat reklam, për shumë një produkti në 12 natës. Nëse është diqka që ka të bëj me rini, duhet me qetë ka mesi ditës, eventualisht dikun pas dite. Në vërët edhe krejt pej qka është, qëfar produkti dojnë me promovu a x biznes. Dhe më dhenë edhe koha luar në dojnë? Po, është e regullu me kjo. Por, ka kompani që mojnë trajnime që nuk janë të kushtushme shumë. Që nëse nëllësh me bon pas taj analizën, pas e të mojsh të trajnojsh një punëtor tonë për me ta kry punën e zyrtarë për mardhënje me publikën edhe zyrtarët për menaxhimin në rrjeteve sociale, unë jam i sigur që shumë ma shumë ka me pas të hyra i biznes pas të i kryin qëto procese. Se sa aktualisht që shumë qërë gjendje është. Se një pjesë e këtive biznesve rrjetin social e kanë pej private, jo me fanpage edhe kryese është se fëmija jo. I menagjojnë, sepse një pjesë të tëve janë në ku edhe për një me këto rrjetet sociale, nëse nuk dinë mi përdojrë, dishë më bo një fërmënjërë, ko gjamë një hikë shtët me pasat edhe onë negative. Pa. Mirë, falemderit Durata edhe nejtë përshëndesim, gjithashtu përshëndesim edhe gjithë miqë tanë në Gjermani, po e përshëndesim edhe Hazërin, falemderit shumë Hazër. Tani përmende Facebook-un dhe Instagram-i. Në komunën tonë, kush është më i përfaqësuar, kush është më i ndjekur, të themi, ose bizneset e komunës Raovecit, ku janë më te për prezent, më shumë të fokusuar? Bizneset e komunës Raovecit më të fokusuar janë në rrjetin social Facebook. Facebook? Me 93%. Nëstaj vjen Instagram-i me 82% edhe Twitter-i vjen me 60%. Tanë janë rrjetet tjera dhe blogjet tjera. Gjithashtu, ajo që kisha dasht me elaboru prap që ndrojmë tek Covid-i, tek pandemija me cilin po balafaqohemi një vit e gjysëm nga ti, je marë edhe me këtë hulumtim, do me thënë për, nuk e di atë pyetësor, qëfar nivele pyetje shka dhe në qëfar etapa
është realizuar, por që Mosvall ka ndiku të ky pyetësor edhe ky mdheft të themi kushtimisht i pandemis po, për qenë pasiv po, edhe karshi kësaj pjese? Po, Covid-i po shijet nuk do në komend që ka ndiku në gjitha porët e jetës, po thamë kështot. Ka ndiku dhe puna jam atë, nuk kemi në aktivitet që që kemi pasur shama para një viti. Dhe du me tërgu rasti që më ka ndodhë, kërë shkoj shami intervistu menagerët e biznesu, edhe ta shi një pjesë e deve dhe po më njohet se që 7 vjetë ta shi në komunë edhe mos kom shku në diqka më një ndihmu, kur realisht të tërgojsh atë qka, pastaj mënyrën kur ju spjegojsh atë qka jam të bon edhe ku këta janë kesh, pastaj e kuptojshin që prapo në pjuhin pun po, diqka. Disa i ke arrit mi shgënyu, ata po, qkretet janë gëzu për pare, që e komuna për në vjen pare. Po, kjo ka qenë mundësia jam. Unë më nëmë një ndihmu gjatë kohës o kom realizu pjëtësorin, një të regu qka me bo. Të pakten menaxhimin e rrjetëve social me ditë me bo pak më mirë, se unë thash edhe më herë që nëse ti nolesh këshir, qka ki përfitu, e shre që ki përfitu më shumë, mas e ki bo reklamën e mjë në Facebook. Facebook në rrjetëve sociali, kërësisht Facebooku, sepse Facebooku endo është të i dominu, dhe pse rrjetëve sociali tjera janë të në gjithë edhe ato me hopa një farmënyrë gjigantë. Po, ndërkohë që unë gjithmonë kur janë rrjetet sociale kujtoj atë të themi thënjen ose deklaratën e famshme të ish presidentit të Shteteve të Bashkuara Trumpit, i cili ka thënë po t'i pata 100.000, 80.000 në marketing, 20.000 në investim. Pas këti studimi, ke arritur ta njohësh qoftë edhe një që e ka këtë ideologji që investon në marketing, qoftë ai edhe televizive dhe radio marketing, jo vetëm në rrjetet sociale? Po, ko biznesin ku mund të rrjetet që vërtet investojnë shumë në marketing në rrjetet sociale, në disa rrjetet sociale, jo veç Facebook, e kanë Twitterin, por Facebooku kështu përdorët më shumë. Ko biznesin, janë disa, edhe që ata që po thamë janë disa, i kanë zyrtarët për kacë, e kanë e zyrtarën për mërëdhënje me publikën, prezentimin edhe gjitha. Ata e kanë një farmënyrë, e kanë po ku është qysh mund me dëpërtu. Në moment që e kanë vrejt, ata ka mund me dëpërtu edhe me qka mund me dëpërtu, edhe kur e kanë po qka pjo kthehet masit i marketingu, ata veç kanë vartu edhe ma shumë. Edhe ma shumë. Se këtu në këto marketing në rrjetet sociale, sto ma shumë që investan, fitimin e kimat ma. Pa, mirë, ta bërë këtë pytjen për vetëmën arsye, sepse unë kam trokitur të këti disa dyrë, do me thënë të bizneseve, që të kemi një bashkëpunim me televizionin ku unë jam pjesë, por që e kam parë që kjo të themi vedia është shumë e ullët, mos të theme pakët, dhe nuk është se i kushtojnë rëndësi, po kjo nuk është temë. Nga që ti je në një marrëdhënie pune dhe plus jemi duke u ballafaquar me pandeminë, sa ko të janë dasht për me realizu një studim dhe një hulumtim të këti loje? Po, temën që e këmbon është mbi rreth 94 faqe, me pytësorën edhe me gjitha ato rekomandime edhe gjana tjera që e kompletojnë to, 4 muaj. 4 muaj. Nuk rejtë edhe këto që këm da në teren. Këm da në teren në vete, këm po për që ta po di, po më nukëna me spjegu një farmënyre hallën e disa pe biznesve cilat nuk e përdorin to. Nuk e përdorin në rjetët sociale. Pa. Nëse ata vazhdojnë me përdor rjetët sociale, po më nëj qërkullimi financiar sigurisht që ka më konë shumë ma pozitiv. Që sa aktualisht e kanë. Pa. Ndërkohë që në këto dalje, kishte edhe biznese që në një farë forme nuk kanë qenë jo të interesum, po ndoshta nuk është se e kanë marë parasysh që t'je njën nga të anketuarit. Nuk më kanë dohë, kjo e kuptoj edhe pse se më kanë dohë, sepse një pjesë e të më kanë njoftë, si zyrtore dhe këto këmë pas malet, qëto këmë pas
E kum pas rrugën hapën. Dhe më thëmë dyrët e hapër atë kësejti? Po, se kum, nuk e kum pas problem, nuk kum bu asë një dalim, se nuk kum shute kretë bizneson. I kum gjithë disa biznese që për një me kum që ka me marë. Së po du me thanë që këta tjertë nuk kanë këzho, ose s'kanë punu në atë drejtim, por bizneset, shumica biznese në kumë të ravetit duhet me i thanë ma shumë rëndësi pjesës marketingu në drejtet sociale, sepse sa ma shumë që e në drejtet sociale, cyra ki ma shumë, qarkullim ki ma shumë. Pa, edhe kam përshtypjen që edhe shqitje, dëmë të në produkti është, jo vetëm i reklamum, po edhe të fyret ka më shumë. A dimë se është kjo, sepse ta është ti edhe shqitin e produktit e ki mush me bëmë edhe online. Vjen të mërë postat e të biznesi jute dhe qënë, kush e ka përësit, është shumë letë, edhe nuk është kosta, veç që du është më marë. Investimin në rjetët sociale, nëse ti investon një pjesë vogël, financiar, ose edhe nëse është edhe madhe, mos mendoj që ti për 2-3 kemi fitua shpejt. Tani, tek ky investim, kam përshtypjen të gjithë jemi pro investimit në rjetët sociale. Mirë po, ke aty cila fush dominon, sepse jo të gjithë janë të sukseshëm, sa do që ti e sponsoron, sa do që ti investon, por ka produkte që ecin dhe ka produkte që ngecin. Cila prin këtu të pakte në komunën tonë? Në komunën tonë prin më shumë këtu pëdrumët. Pëdrumët janë nivel. So pëdrumë i kemë, shumica për tëve janë nivel edhe janë fix që shkërkohet. Dërsa bizneset tjera kanë nevoj. Kanë nevoj nështë ta me ju në investim të malë. Se këtu njëherë investojnë dhe pasaj e hiqe do, dhe ta nëvishke me zhvillu. Por këto të mëdhajet janë, nësë të veshë një përcjellëve dhe faqet e të fanpage-et që i kanë janë super nivel. Po, përshëndetje Petrit Hajjiaha, sa jëmë bëllkym dhe jamë në Hajjiaha, me ta unë lokalist pak, më falet njëherë në vitë. Mirë, falemderit shumë që jeni bashkë me ne, unë do të vazhdoj me pytje, ju nëse keni pytje e kam mende Hazizin këtu dhe po flasim për rolin e rjetëve sociale në marketingun e bizneseve. Ndalojmë pak pikrisht edhe tek një tjetër temë, që ndrojmë tek roli i rjetëve, mirë po përfshirja e femrës, sa është prezent e femre në... Me përshindje nuk e kom dërse, nuk e kom pasë dhe pjesë të pëtësorit, nuk e kom bënë këtë... Po mirë, në ato terenet të tua, ke pa ndo një femë, ndo një vajzë, ndo një zoj... Po, po, përveç që kom po femre, për shumë nuk kom po aty që bizneset janë... Drejtohen? Drejtohen pej femreve, pastaj edhe investimet janë pej njerëzve diasporës, në dotës. Ka investu këto, ja ka besu një familjarit vetë, edhe ty kërë thu, kush e menagjën këto, realisht unë e menagjëj, po prënorë është i ekspersoni, jetën në Zhjitër ose edhe në Gjermani, po ka femna, ka dhe sukseshme, edhe e kuptojnë që ka është. Por, nuk më ishin me boke dalimin që fanpage-i me rjetë privat, shpëndohet i në fanpage, pasaj rjetë tonën privat, bojnë që ka du shpëndojë dhe në rritën tonë privat, mirë po orientohet e fanpage-i, investojnë fanpage, e ki me sponsorat, e ki në cilën rrëthin, në cilën qytet, në cilën shtet, jenë të regullu me këto. Në ta shumë a erë, një investim, një trajnim, ju ku me ditë co me kosto të modhe, mund me generu fitime të mira. Këto të themi hulumtime dhe studime si ky e kanë absolutisht një anë shumë të mirë, po e kanë edhe një anë tjetër. Atë kërkesë ndoshta nuk e di nëse ty të ka ndodhë që pas të themi asaj ankete të kesh ftesa nga bizneset për me i drejtu, ke pas të tidhë përvoja telefonata e Aziz sa për ma mirë ban ti fanpage-in e... Po, këm pas, po me thanë drejton në jem mundu mjë ndimu, por me punu
me nëj pagjes ose diqka, asë nuk më ka shku me anja, asë nuk më shku me anja. Aktualisht jam i përqendruar shumë punën të dhe njëm të bëhën komunë. Realisht jam interesu në komunë Rovesit ku do që përmendet, si institucion më përmendet për të mirë. Edhe po besoj që jemi një grup i mirë i njerëzve që jemi të i punu për në përmendë komunë Rovesit vesh në gjona pozitive. Përshinje dhe Petritin. Petriti është njëri prej IT-ve të komunës. Bashkë i agjijave, Petriti, të lutem. Petriti është i agjijave, dhe agjijat nuk ka të qenë. Për ndryshe, ata të dy e bojnë një punë të mirë, dhe unë pa ata dy nuk më i me një familje me funksionu si zyrtar. Pa. E përshëndes jo vetëm Petritin, po gjithë stafin ishte edhe Velua, sepse unë me bukën e Veles dhe familjes Gashi, ka majtë shpirtin gjatë trazirave dhe luftës në Kosovë. Gjithashtu, tek kjo pjesa e, dhe më dhe në përmende këtë investimin, po që ajo që më intereson mu, e ke patur si pyetje edhe këtë të themi moshën? Po. Moshën, dhe më dhe në prej deri... të anketuarit që drejtojnë bizneset ose menagjerët e kompanine? Të mosha që menagjojnë nuk e kom pas të pyytje, se nëse e shtinsha dhe këtë pyytje pas të pjesori, për me nësë kemë bo shumë i gjata dhe kur ti e ullëshme një menagjerë, së qytetarë të apet ma letë e ki pas, mirë për nëse ti e ullëshme një përnort një bizneset i merë shëku. E di pse të pyte, sepse më bëri përshtypje kur the nga që janë të moshuar dhe qifti me Zahirit është shumë brapa kur është rjeti social, e le një djala po një vajzë për me e menagju dhe edhe ajo duke mos pasur këtë diapazon, dje ose profesionalizmin, e bë një status të themi në faqen personale, po jo edhe në fan page. Pra ndaj edhe... Jo, në vishdo më nalë të përdrimi media sociale në dërviti, për shumë, këtive biznese. Më pak se një vit janë pejtë 200 e so respondentve, do mëjtë pikë gjatë e 7%. Janë shprejtë që më pak se një vit e përdojnë rjetin social, rjetin sociale. Pastaj, 4.6% kanë thanë që rrëth një vit. 2-4 vjetë që përdojnë rjetin social kanë thanë 50% të anketuarve. Pastaj, më shumë se 4 vjetë kanë thanë 32% të anketuarve. Kjo është shifre e mirë. E mirë është. Si rezultat, përbesoj që mirë ka dalë për jashtu qatë pjesën që ndoshtë për përmendë që disë herë, që menagjimi përbohet jo njërën e duen. Adekuat. Jo nga njështë kompetent edhe jo njërën e duen. Shumë letë është me evitu këtë problem të vogël. Nëjë të vogël, unë e përmendoj që është i vogël, mirë po këto menagjerë të biznesën ndoshtë të thonë që nuk jam interesu me investu sepse e kanë friken që nuk morën në i farë fitimi. Unë po thamë që nëse investohet në rrjetet sociale, e fitimin e ki të sigur. Dhe cilësia duhet më konë e para, pas taj këto gjona tjera. Nërko që unë, parën se të shkojme një pytje tjetër, po i drejtojmë bizneseve të komunës Rauvecit, Radio Televizioni Alpse, përvec se pregadit reklamën tuaj që transmitohet në televizionin tonë, 24/7, gjithashtu transmiton reklamën produktin tuaj edhe në faqen ton zyrtarët Facebookut. Ashtu si tha dhe më dhe në Hazizi, ne kemi stafin profesionist që merët, që menagjon këta pun edhe kështu që produkti juaj definitivisht që ka me pas sukses. Jo, po e riformuloj pyetjet. Pas një kohë se cila pun, jo që bëhet e mërzitshme, po bëhet pak e lodhshme, bëhet rutinë, që me shku në punë, më këthuj prej punës, dhe më dhenë, je bajataf pak prej të qenit zyrtar, nga 2014, a? 2014, pej 14 janore 2014, unë jam zyrtar në institucionin e komunës Rovesit. Realisht, kohë dhe raste, por janë të pak ta. Zakonisht, këto kur e shojsh vete që ke njësë më bo bajat në bërë të da qyshe ki kalu edhe pjesën tjetër ditës, unë e kryesisht, unë e mirëna me fmi shumë. I kam dy vojza dhe mirëna me to shumë edhe në herë nështa kur i qesë më shqetil shumë edhe adha to lodhën, por lodhën adhonë. Pastaj njësër me në qesë, thamë,
Mirë, ti lodhesh edhe kur morisi ta bën një ftesë për kafe atë. Jo, unë me kënaqësi sohar që kemi mundësi me u taku dhe me pi nga një kafe me gjithë qef, dalë edhe e di me kënd po dalë edhe çka ku me bisedu. Pa. Se kom fare problem. Te pjesa që më bën e pyetin, po ka pas raste, po jo në atë mos me han nuk do më shkuan. Ja, nuk do më shku sepse jam i përgatitur për këtë punë edhe punën që e bëjë du. Nuk mundë të kërkosh më hukë motivin e se punën që e bëjë. Pa. Ndërsta për vlerësimin e di që e kom bajegi pozitiv, sepse oje qëtë edhe kryetari aktuali komunës më kanë vlerësu për punën që e bëjë në lidi me transparencë dhe performantë. Bilbil Hoxha, për shëndetje, për zemërt dhe një natë mirë me ne bashkë, ndërko po afrohen edhe zgjedhjet lokale, a do të ketë impakt subjekti që do më dhenë që do e merë timonin e të themi punës apo menagjimi të komunës tonë edhe vendi yti punës apo ti do të vazhdosh të jesh, sepse nuk e di këto kontratat si bëhen, do më dhenë janë vjetore, janë dy vjeqare, janë të përkoshme, të përgjithshme. Po, unë jam shërbjës civil edhe jam me kontratë të përheshme. Nëse ndrohet kryetari, e mirë është që kur vjen kryetari e merë një stafë vetin me vetin. Është një uzim administrativ që e ka të regullume. Kryetari komunës për mend që vjen, së kur tash kur ka është më relativi kryetari komune, ditën e parë e ka emnu shefin e kabinetit. Shefi kabinetit është një për zyrtarëve kyqë në krejtë punën që bëhet mes drejtorëve edhe zyrtarëve, kryesisht zyrtarëve që i përgjigjen zyres kryetarit. Përveç që e ka shefin e kabinetit, e ka dhe zyrtarën për marrëdhënie me publikun, që neve zyrtarëve për informim deri diku në leton punën. Sepse zyrtarë për marrëdhënie me publikun, edhe shefi i kabinetit janë ofër njëri tjetrit, pastaj vinë zyrtari për informim këtë rast që unë. Këta që janë staf politik, nëse ndrohet qeverisja komunale, edhe ata shkojnë, ne që jemi shërbjës civil në mbesë. Jo, na nuk prekëm edhe, jo pëse tashti nuk prekë në unë, po të më thanë që është mirë, por nëse vazhdojnë, për shumë më ndru komplet struktura edhe punëtorët aty, vërtet funksionimi i institucionit është i vështirë. Është të pak të në vit i parë. Mund me dalë shumë sanë e pej i binarëve. Edhe është problem mi këthuj pastaj njëherë ato dalin pej binarë, pastaj edhe njëherë mi këthuj binarë, ato veç zyrtarë për një njësë më marë herë me atë punë dhe herë me këtë punë. Realisht na që jemi aty, ata që janë të interesu me pënu, e që në përbesoj që janë pej aty dhe që janë interesu me pënu, edhe kumi për të punë, une nuk hezitoj me marë edhe me kry. E mirë është kjo që na nuk prejkum edhe na pënojmë pa dalime politike. Pa dalime politike, po kam përshtypjen në të mirë të qytetit, në të mirë të komunët, jo partis, apo kryetarit, apo dhe me thënë... Unë e thashtë edhe më herë, unë jam interesun me punu mirë edhe komuna e Rauvecit, në përmenë për mirë. Në gjdo të akim, qëfar dhe qëfë thaj të akim? Pa. Tema është mbrojtë. Puna vazhdojnë të jetë, me qka merësh përveç me vajzët, ke kohë të vitë për vetër? Përveç me vajzët, vitëve të fundit, kove të fundit më ka marrë ko fakulteti. Fakulteti, pasaj tema, sepse tashën e 3-4 muaj veç përgaditja, pasaj materialit jetë më ka marrë dhe pak më shumë. Finalizimi është bërë për një kohë, diku një muaj përgaditja totale, edhe më përgaditë pasaj se janë edhe do procedura që ka njëherë të isha dyqysh shumë burokratike edhe në fakultet, në kolegjin AAB, edhe pëse jam shumë falenderos, e kumpo që sistemin që e ka AAB-ja, nuk e di sa më lejohet me thanë vetë që është i përafert me Universitetin e Salzburgut, ku në kumpas me fillu studime. Jam shumë falenderos, jenë marrë shumë e mu, realisht jë marrë adhone me ta, por që ka marrë këtu ku jam. Qka pojën e përveç qikve me ato dy qika mirë në shumë, shikoj sport,
për ju sa kom shiku sport para si më u bo prend. Më bo prend sportin ma pak. Pasta e fëmija të rritën edhe halëve ma pak, sepse obligimet janë ma të dhe. Po mundon edhe me lidzu, kryesisht të lidzoj pjesë që kanë bojnë me punën tëmë, këmë saksisht ligjet që kanë bojnë me zyrtarin për informim, edhe zyrtarin për qasën dokumente publike, shto këtu edhe platformën që ka të bëj me dokumentet që dalin në konsultim publik, na nuk e përmendëm këtë pjesën, po përdu më munar pak e se kjo farë platforma që më nëgjojnë që ka të bëj me dokumentet që publikohen aty. Në platformë që dhe në më nëgjojnë e publikohen plane që përgatit për shumë të komuna edhe regulore. Procedurat dhe e të publikimi në platformë janë këto, përgatitet pej kryetorit ose drejtorve, e merë dritën e gjelbërt në këvend, në KPF, në këvend, arrin një muj në debat publik në dhe faqet komunës edhe në platformën për konsulime publike, kthehet prap në këvend, aprovohet edhe pastaj jenë procedurat tjera që duhet më shku përmesë në apelës, edhe pastaj del në vefaqe edhe bate plot fuqishme. E mira kësaj platformë është që qytetarët edhe UEQ-t mund me jap komente. Na kemi përgatit dokumentin, njëve në kamarë vendet që kjo është fiks, që shto mirë, por ko UEQ-t dhe ko qytetarë që e kuptan qëka është e regulore, e kuptan qëka është e plan, e kuptan ku po prekë dhe qëka po prekë, edhe japin komente edhe na jemi ka pas plët raste që ato komente i kemi inkorporu edhe në për regulore edhe në për plane. Ha. Këtë më thanë që na nuk i qesëm ato dokumente veç hajtë me kry një procedurë ligjore, në moment që na morëm komente, ato si zyra ligjore pastaj i prashe aso so janë që mujnë me hi në kuadrë të me plane ose regulore, janë për më futë hynë, aprovohën këvënda dhe vazhdan. Pa. Përshëndetje për Alp Cejen dhe një përshëndetje të veçantë për Haziz Krasniqin, se është një punëtori mrekullueshëm i komunës së Raovecit, respekt Esat Hoti. Faleminderit shumë, zotri Esat, përshëndetje për zemërt edhe për ju, dhe një natë samë të mirë këtu me valet e Alp Cejes. Mirë, biznese që meren me porosi online duhet në japin një loj sigurie që ata e sjedhin atë produkt që e porositëm, sepse në ditët e sot me porosia online po kesh përdoret, si mund të jep sigurit të klienti biznesi i caktuar. Valerina, unë e kisha në fakt këtë pyetje, po ndoshta kjo nuk është edhe ajo fush të themi kër është cilësia, kualiteti dhe vetë siguria, po thjeshtë kush është roli dhe sa është në fakt rjeti social i përfaqësuar të bizneset e komunës Raovecit. Pra ndaj edhe e kam shmangë këtë pyetje, sepse jemi miqë jashta radiove, televizioneve dhe jashta emisionet me Hazizin. Ke afinitete për politikë? Sepse, do më dhenë, e ke shijuar të themi atë ushqimin, se qëfar shije ka të qenit pjesë një subjekti politikë, nuk e di si kandidati mundshëm për kryetar të Raovecit, ndoshta në një të ardhme. Kjo është e rëndë, unë realisht përgatitje politike, ata që më njohin e din ku jam, dhe nuk më shkon mendja me ndru, nuk më asnjë arsye. E ke bërë një status shumë të mirë, është interesante të qëndrosh me atë, si ishte tani mos ta, si, është kolaj me nejtë me fituesin, po me nejtë edhe me... Edhe me humsin. Këto këmë thanë, sepse i këmë po do postime që i kanë bo disa pej politikanëve të... Mirë, unë jo për shambull kandidat, më falë se nuk t'lash ratë me përfundu fjallën, unë jo kandidat për shambull, deri në këto zgjedje, 5 parti politike i ka ndruar, dhe me thënë, nga e para deri të kjo e fundit fituesja. Ja, realisht është mirë Munal, dikë mu. Adhe, Munal edhe me dhanë kontributin. Po është me partin teme, nëse unë e boj partin teme. Në, përbore një e se. Jo, të pjesta politikës, unë
e tregova që përgatësim politike, ata që më njohin e din ku jam, asë kom në asë një arsye me ndru, jo që nuk kom nëjë farë kërkesë, kështu të pej shokëve, sepse kom shokë në për krejtë subjektet politike, ndoshta ma shumë kom kësi kërkesa, sepse mas jam zyrtar për informim edhe njof, tham që njof mirë administratën, por që unë nuk punoj asë një sen kundra institucionit ku unë e marrë. Pa. Hismet Krasniqi, përshëndetje i nderuar, të urojmë një natë mirë dhe të falenderoj që e bashkë me ne, ndërkohë që kur jemi tek partia, unë kam një parti që e përfaqësoj, ajo është Alpse, dhe më thënë është e vetëmja parti me cilën jam, me cilën do t'jem, do vazhdoj të jem, ndërkohë që këto të tjera i ndihmovë zoti dhe gjithë shka e gjdo gjë në të mirë të popullit dhe shtetit tonë. Ku është gazetaria? Sepse tani si magjistër, kam shtypjen edhe si zyrtar për informim të është dashtë shumë e për cjedhë, jo për medjet lokale, e ki obligim pa diskutim, po edhe medjet nacionalet, temi radio dhe televizione. Ku jemi realisht? Me kualitet, me prurje, me gazetar prezentus? Unë e shpesh, ko pas ku e bëj statusen në Facebook edhe për këtë pjesën. Realisht, nuk jemi mirë. Nështë jam i vogël me dhanë një farë analizë, kështët në matë sakt, për kanë fillu këto përtollet me deviju. Me deviju, a me degradu? Me deviju, tu i deviju edhe e kanë degradu. Jo që e kanë degradu, po e kanë nëllë në pikën zero më. Nëhanë, gjithë kush mund me hapë një përtal, e që realisht nështë është vesh një person, edhe lajme të i merë për janë pas 6 përtaole, peqa tëve e merë dhe publikon e bënëshejër, nuk e di sa fitan, anë nëse nuk om hi me bënë në i hullumtim, realisht është një në monal pakës. Bile na që mirën pak ma shumë me gazetari dhe që e kuptojmë që ka është, kjo farpune, është mirë monal, me po ka përshkojmë. Pa. Agron Krasniqi, falemderit shumë, të përshëndes dhe të uroj natë mirë. A kemi medjet pavarur e realisht? Kjo shumë po më intereson. Unë, të paktën unë, mendoj që përveç Alpse-s që nuk përfaqëson absolutisht asnjë subjekt politik, të tjerë, ndoshta jo në mënyrë direkte, por që kanë instrukcione të themi nga XY subjekti politik. Ti, si qytetari i këtij shteti, si e mendon, si e shef? Realisht, ko pak. Mësë me thënë që s'ko heq, s'ko farë, për ka pak në shumë letë me i po ka panoj, vesh nëse hini këshur lajmet, dhe hini këshur edhe reklamat ka i ka, kushe bën, kushe i dërgon reklama. Ma kje që është, kam dëgju që për të orët i gju një biznesit në qafë, i shrujnë tre katë lajme për të, negative edhe obligojnë biznesin, në shumë një ndërku reklamën. Kjo është anë një me keqë që i ndodhë një përtali. Shumë ollë, ekstreme ollë. Pas të e kiti përtali, shumët që kur nuk shumë për një parti politike, gjona negative. Në shumë letë e hime. Nuk i nevoj me bënë e fa analize. Nuk jam asë profesor, asë profesor, nuk jam marë me analizat detajshme. Gjatë ditës i për cili, ose dhe mbromi kryesisht. Vende ti edhe pytje edhe përgjigje për në jatë. Jo, jo, se ti shumë letë e ki, nuk ki nevojë ti me hi fort në analizë, veç hin edhe eshe. Pastaj, në moment që del, publikohet një portal, veç eshe, ku shpja bon share, ati portali dhe në regullë jemi. Rezultatën e kitet një parti politike. Kjo është tim që duhet shumë o diskutu, por që kur, si edhe tek, kanë më vazhdu këtë gjonë në orë pak më në vijë, mësë më gëzu gjese kushë që për shambull, nuk jam për mi mbëllë, absolut, po në jam me pas cilësi, jo sasi. Pa, dhe krejt në fund, sepse ne realisht kemi ikur 15 minuta nga kohë e regullt, unë kam shumë probleme me kohën kër jam në gjurëmët, në veç anë ti kur kam një bashkëbiseduës me cilin muj edhe dyherë, sa që ka që kemi diskutu, një tem e cila të pakten për mu
Edhe jam i sigur që edhe për mërgatën, shqiptarët e mi të dashur, është interesante. Është në lidhje me ftesat që bëhen qoftë për individet, po qoftë edhe për shoqatat jo qeveritare, kur janë mbështetje projekteve e gjërave të tilla. Unë vetë kam konkuru vite më parë, jam dëshpru, jam zhgënyu dhe asnjëherë nuk e kam shfaqur atë interesin personal, po edhe si përfaqësuesi i medias, edhe ti si zyrtar për informime më tregu si bëhet seleksionimi i prioriteteve të, nuk e di, projekti që mbështetet. Ka ndonjë komision që paraprakisht e studion, letërsia është, domethënë, e para, sporti është i dyti, apo diçka e tillë, apo kjo është politizu deri në atë masë, Hazizi, hajtë pijapim Hazizin, Hazizi do mjetë e pa marë parasysh nëse Hazizi është pasiv dhe nuk është se ka ndonjë aktivitet. Si bëhet kjo? Po, unë po flas të kë komuna jonë, kur bëhen thirrjet për mbështetje me grande, UEQ-t dhe institucionet tjera, përgatitet njoftimi, bashkë me njoftimin publikohet në faqe edhe dokumente tjera mbështetëse që duhet me apliku. Në moment që publikohen ato, e shon në kohën kër publikohen të thirit për e që, pjesa kër unë e mujnë me po kush pëhin me vizitu ve faqin dhe shkon rritet. Shumë shpejt. Shmëndarja bëhet shumë e shpejt, që kush mërgja do nga dimi ato bëhet shumë shpejt. Pastaj, kër mbyllot a fati, formohet një komision, pastaj komisioni vendos si mas prioritete. Se cilës oje që, mi shpërnda, mi a nda një pjesë të mjetë financiarë. Kryesisht të ne këtu në Ravesë, kanë marë, sepse oje që është edhe këpër Ravesi, edhe këpër Ravesi, edhe këtu klubët tjera. Se këtu e në të regjistru më kështët në organët në Prishtinë. Pastaj, të këtë prioritetet vendosë drejtëria përkace. Këtë rast për shumë të kemi drejtërinë e kulturës, po ka projekte që shkojnë edhe për mes drejtërisë ekonomisë dhe zhvillimit, kanë edhe drejtëri tjera që kanë thirje, përgatit të thirja, publikohet, aplikohen, bëhet komisioni edhe vazhdojnë procedurat tjera. Ka OEQ që përgatisin edhe, ju ka po jenë gjitha OEQ që përgatisin edhe raporit, ka i kanë dërgu ato. Tashti, a janë projektet e mija me cilët kanë aplikua, po jo, unë nuk muj me... Jo, mi interesoj kjo pjesë, sepse... Po është procedurë regullume kjo. Edhe nuk mund kërkosh me shkel të procedurë. Në vend që shkelin këto procedura, projekti dështan. Pa. Përshëndetje Alpse E dhe natën e mirë, përshëndetje edhe për zotri Krasniqin, Betim Gashi, respekt, Basi Shefqet Hoti, falemderit shumë, edhe ne të përshëndesim dhe të urojmë një natë mirë, ndërko që mirë, këtu po përfundojmë krejt në fund për shqiptarët e mi të dashur, për mërgatën dhe për miqtë e Alpsës, një mesazh për fund, çka po na lën amanet këtu në këtë studio? Fillimisht duhet të falenderoj shumë për ftesën, ndërsa për shikuesit e juaj edhe ndëgjuesit e juaj, kryesisht ata që janë të diasporës, kisha kërkuar që me investu në Kosovë. Edhe kushdo që ka mundësi edhe më këthi pëse jo. Vërdu biznesin këto, thashe dhe maherë studimin ku e këmë po, ka biznese që finonë të përgatit e biznes. Me danë treg, kënë orë pej Gjermanisë, pej Zisës, ja ta jetojnë atit, e kënë besu dihura një familjare. Anë, Kosovë është vandë i mirë, është i sigurët. Po mësi me mbjetu, që për shambullë, tani fjallë në bëndjerë, po ndajemi, por po flasim si miqë. Êshtë një bashkim, i cili po e bën një investim, kur është media, një televizion, e bën një qytetë si Rauveci, si me mbjetu, strategia është, skenari është, programi është, skema programore është, po që s'ka mbështetje. Asë nga anë, dhe më dhënë, e biznesit, asë nga anë e institucionit, po asë nga anë e vetë populatës. Tek mbështetja e biznesit... Se kur e the, dhe më dhënë, diaspora me investu sa më shumë. Po thamë, tek pjesa tashni për televizionin tuaj, nuk e di sa ju kënjë ofruktive, bizneseve që janë në kumën në Rauvecit.
edhe nuk e di tash të saksisht cila ka qenë përgjigja, por unë po besoj që njerëz unë kam ndajt me ta edhe e kanë po që investimi në marketing rrjeteve sociale, sepse ju transmetoj edhe në rrjet social në Facebook, nuk e di edhe në ato rrjete tjera. Është mirë që ku shkoni të këto biznese me u tregu. Pasaj në gjitho fond muj, mi janë zerë për shambull, në bashkëpunim me biznesin, me po, a u shtërret për shambull, shqitja, për mes një marketingot, apo që ka ndohë. E që unë jam i sigur që ka ndohë për kjo una që ka pasë më shumë rritje. Rritje. Pa. Mirë, ta nala mesajin mund të apërfundosh, sepse koha është shumë e limituar dhe ne kemi kaluar realisht kufirin, po e përshëndesim se shumë edhe ne të përshëndesim ty dhe gjithë shqiptarët në Suedi. Po, Aziz, të investojnë dhe të kthejnë, pse jo, ky ishte mesajji. Unë jam njoni pete e njërët që në këthi, asë njësan nuk më nganë, jo pëse tash unë jam punë, edhe unë e mojë më shumë një bashkan gjithë familjes të në tjetër, gjithë tjetër. Por jam këthi, jam mirë, asë njësan nuk më nganë, edhe ata që kanë mundësi, pëse më së në tjetër. Knaci që të patë në studio, falemderit shumë. Shumë, falemderit për respekt. Mishtëmi të dashur, ishte ky miku im Aziz Krasni që pëndryshe zyrtar për informim. Kjo ishte intervista sonte, një emision jo i kanëshëm, po shumë të themi, shumë i letë dhe shumë i mirë, sepse unë paka shumë isha edhe në atë të themi fushë të cilini për kasë, dhe vetëm e fuqizoi Azizi me atë deklaratën që duhet shumë të investojmë të vetja jonë kur janë rrjetet sociale, por që për të investuar të vetja, për të profesionalizuar që të bëjmë dadhimin mes Facebook-ut tonë dhe fanpage-it, sepse një biznes në faqen personale nuk është pa tjetër i garantuar suksesin, ndërko që në fanpage vjen me produktin, vjen me emrin e firmës, kompanis, që përfaqëson aty pastaj i ke ato detaje, rruga, numri i telefonit, qasja, zyra e këto lloj gjëra. Unë ju falemderoj për vëmendjen tuaj në emrin tim dhe të Bajramit, në emër studios qendrore në Suedi, ju uroj natë mirë, falemderit shumë.